Ky është brazilian. Është luan një futbol më alegro në raport me De Biasin. Fitoi dhe De Biasi. Po këta janë më alegro, më të lirë, më të bukur, më unë kënaqem kur i shoh. Lirat pëlqen Silvinho? Më pëlqen. U jam tifoz e Brazilit. Blendi kam shumë fiksim brazilianët, kështu që ka bërë edhe një ka bërë edhe një miksim shumë të mirë të asaj grintës latine me disiplinën italiane, sepse pak a shumë le të themi i përket kësaj lloji filozofie, po ka dhe një që është dhe shumë profesional, po të vini re pas shënimit të golit të dytë, feston për një sekundë dhe më pas vazhdon të japi udhëzime Christian Aslanin, ndërkohë që Daku edhe të tjerët po festonin.